Ato nuk e mohoj as pak, në fillimet e para edhe më kanë thanë, normal, Valon Suma, po edhe si djali në Nexhat Sumës. Me atë emër krenohem edhe sot e tutje. Bile një do ta ceki, një javën e kalume isha në një mbrame në Dojran, me disa mjek nga Kosova, ku isha më kishin ftuar mu si këngëtar, të zbaviti, po ma bë një mjek. Tha: "Ti djali Nexhat Sumës," tash po unë vetë. "A e din," tha, "se e kemi dëgju në Nexhat Sumën më herë në për stadiumin, në për koncerte, në për." Thash, a unë tash e më i mirë? A Nexhat Suma? Thash, ta ndëgjë. Nexhat Suma, tha, ka qenë. Po, s'mundet, nuk zëvendësohet. Thash, tash më gëzove. Tash më gëzove. Kështu që unë e mbure ma. Sigurisht, sa do që e ke marrë talentin. Unë e mbure me babin tim, se është, me të vërtet, ka qenë edhe është ikone i muzikës shqiptare. E vërtet, shumë e vërtet edhe. Që nuk ka bo lakesa, jo të këndoj kështu të këndoj, vetëm shqip. Këngë patriotike, këngë të mirëfillta shqipe.